Ky vit po vijon të shioj suksesin që la pas viti 2023 dhe ka dhënë sinjalet e qarta se është viti më i mirë turistik si pas e rekordeve të shënuara njëra pas tjetrës. Shifrat e shtatorit tregojnë se rezulton të kenë hyrë në territorin e Shqipërisë 1.7 milion shtetas shqiptar dhe të huaj. Ky tregues ka shënuar një rritje me 8.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Por vlen të përmendim se rritja është ngadalësuar po të marrim në konsiderat shifrat e shtatorit të një viti më parë, sidomos për hyrjet nga të huajt. Numri i shtetasve të huaj që kanë hyrë në territorin shqiptar regjistrohet në rreth 1.14 milion. Ky numër është rritur me 3.8% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Por çfarë thonë të dhënat për periudhën janar-shtator? Përgjatë 9 muajve të këtij viti, numri i shtetasve të huaj që kanë hyrë në territorin shqiptar llogaritet në 9.6 milion, duke shënuar një rritje vjetore prej 16.7%. Shifrat e shtatorit thonë se 95% e hyrjeve të shtetasve të huaj në Shqipëri janë nga rajoni i Evropës. Europa Jugore zë 69% të hyrjeve të shtetasve të huaj nga kontinenti evropian, ndjekur nga Europa Perëndimore me 12%. Edhe numri i daljeve po ashtu ka shënuar rritje ku në muajin shtator të këtij viti, rreth 698.000 shtetas shqiptar numërohen të kenë dalë nga territori i Shqipërisë, duke shënuar rritje me 14.2% krahasuar me shtatorin e vitit 2023.